Ekonomia amerikane parashikohet të zjerohet ndjeshëm edhe në tremurin e dytë të këtij viti përpara se të ngadalësohet në vijim. Prodhimi brendshëm bruto amerikan projektohet të zjerohet me 9.2% në periudhën prill-qershor, ndërsa Departamenti I Tregtisë do të publikojë të dhënat zyrtare të enten. Në një botë para pandemisë, kjo do të bënte që rritja vjetore të ishte më e madhja që nga viti 1983. Analistët shprehen se ekonomia më e madhe në botë po shkon gradualisht drejt normalitetit, ndërsa miliona amerikanë janë rikthyer në vendet e tyre të punës. Kjo do të thotë një rikthim gradual drejt mesatares së rritjes për rreth 2% në vit. Në fakt, vlera neto e familjeve amerikane arriti në 136.9 trilion dollar në fund të tremurit të parë, në rritje me 16% krahasuar me nivelet e vitit 2019, referuar të dhënave të Rezervës Federale. Njëkohësisht, pagesat e borxhit nga familjet krahasuar me të ardhurat personale ranë me 8.2%, duke prekur nivelin më të ulët që nga viti 1980. Por pjesa më e madhe e kësaj vlere është nxitur nga rritja e aktiveve financiare të tilla si aksionet. Në këtë situatë, investitorët janë veçanërisht të shqetësuar për rritjen e inflacionit, që mund të sjellë një goditje për prodhimin dhe kërkesën. Ndërsa shumë ekonomistë, përfshirë edhe ata të Rezervës Federale, pajtohen se inflacioni I lartë është I përkohshëm, sekretarja e thesarit Janet Yellen paralajmëroi se rritja e çmimeve ka të ngjarë të vazhdojë për disa muaj.